Luna, ka dysë të mençur dhe një elegancë mahnitse që të bën me një herë për vete, tashmë është bërë shumë e njohur dhe gati e pazëvendësueshme në radhat e vullnetarëve të shërbimit të kërkim shpëtimit malor të Shqipërisë, që ndihmojnë operacionet e emergjencave civile. Para disa muajsh u gjetë braktisur në rrugë nga Geri Hoxha, një djalë i ri me profesion mekanik që jeton dhe punon në Tiranë. Geri është pjesë e shërbimit të kërkim shpëtimit malor, që funksionon në kuadër të Federatës Alpinizmit dhe Turizmit Malor. Ai është pjesëmarrës në disa nga operacionet më të vështirë të emergjencave, ku tashmë merr pjesë edhe Luna. Isha duke ecur me makinë në një zonë afër liçenit të Kasharit, e pash në anë të rrugës në një kanal, ku iste, zbrita, ishte me këmbë të thyer dhe kockë lëkur. Sapo u afrova e mbështeti kokën te këmbët e mia duke më parë në sy. Hapa derën e pasme të makinës dhe mendova, nëse hyn vet brenda do ta marr, nëse jo do largohem. Hyri duke çaluar dhe u mbloth kruspull në sedilje pa mi shitur syt. Prej asaj dite nuk jemi ndarë më, tregon Geri për gazetën Dita. Luna më pas u trajnua dhe u bë pjesëtare i grupeve vullnetare të emergjencave. Ajo u tregua vendimtare në rastin e turistes gjermane, e cila ra nga lartësitë e thethit disa javë më parë,